normal që Ndikon shumë gjendja emocionale. Me bo me marr ndaj lajm të keq ose me para bo me miq, rom a? provokim, se provokon se je ngat, kemi lujt bash. A ka dhe provokime mes litrave Vare, konkurentëve, a? po qysh s'ka provokim, ono, ai veshë kupton që ty shisha me kërsi të pengan, ai me qatë shish kërset, 2-3 Kërset herë në që atë sot. pi kolosej. Shamullon e kam një sen, mu me bo, mës me mungut, mës me mushit ka u bëj, në loj, unë bo akia dhe la lojen, me bo me mushit ka u bëj, në të A ti meskej. provokimet One po... provokimet mu, one më nëzispres me më Po të provoku një nxalë ka mesh. ma shumë ti. Po, mu më nëzispres me më provoku, se tani one i bona si bishe i pandal. Shumë e bo ma lujt gjinojnë, bo akia tal që Ja, ne zë gjina, ne të të po, të po. të të ka ula. Mu do këtë shëdirë në ka ndohë, se halo mirë para një se kanë ditë që e fitër të ne dhe kanë lo në kejtë. Jënë lo, dhe ma dhishë, po të Jo, nuk më ka ndohë, nuk e di nëse më ka ndohë në ajra, kështo me më provoku ose në ajsan. Ja, se Në shta mos me më fullu se shumicën e raste vëllë i kumë ka najtë ofër, në përshamë kur të rënë të rënë i ofër, nuk gudzojnë me ba, se në ashta më në melshu një fjallë, po, ose më në tani melshu kanë për ditë më që është edhe rata. prind, tani nuk kanë gudzu. Jo, është kjo, po normal, edhe ata që ta ka ula, edhe konkurenca të elshoa si metaforë, po ajo që ashtu diçka i bjen, amo shqyqër nuk ka ndodhë, kështë në ashta mos me komuniku, normal ka ndodhë, në shta ku mdo është mja cokë se fundja fundit jemi njerëz, edhe kanë njëru. Po, kanë ndodhë, më kanë njëru, po tani... Dhe ty të ka motivu ma shumë, po, aja, veç më ka shty ma shumë që... Nuk e ki obligim ti, për shembull, me mja dhonë dorën çdo gjujtje, bravo, po. Vasi, i full në fillim, për shembull, okay. E kemi marrë shembull me kaullën shpesh, se na qëtu mua abete i bujmë rrugës shumë, se ka gjë nga të nabje, 5 minuta ferizaj, avde, e nabje me shku e mu këthuj, avde, na qëtu mua abete i bujmë, ose qelim tem shkollë, ose qelim tem bowling, ose para, se është na i herë mu qelim na i tem tjetër. Shpesher i thëmë na i kemi pa, i ke pa në PBA, ata janë shumica shok, shumica dhe ullëtojnë për Amerikës në Evropë, gjithë konë botë bashkë, po momentin që fillon loja, ti mo ata se she as bravo, as cak, as si interesant. A më në fund, kur të fitan, shok i vetë, kjo e merë, jo mi full për dore, po normal se dhe ata ka na, jem këtë sport, për shembull si vrenë, unë e di kush me kanë si ka punë të mirë. A më den, unë e, a më nuk më nështi me vrejtë, unë e vrejtë, qka boni. A më den, ose, qka ndu, a më ti se vrenë, ti që se dim punën, ti se vrenë, se është gja normal. A më, unë që e di nështë që ata, nuk i kanë mardhani dhe mirë, anë ashtë Shkaku, e vret, aja, qyshja, s'ka shumë, pa janë futbol më vret, me të madhët, i së futbol. Tamam, veqin futbol e referi, me po më smjallon dorën, nëse diçka ta jep karton, ti tu hin loj, me po më smjallon dorën, ose zotin arrujt referi, ti ta jep karton të verë me në rana, abedin, se është edukat sportive, nuk u zënë ti me po asi shkiri, abedin, për që ata na imësojmë, si do mas të rritë, imësojnë a fair play. A e shkiberi, a njëra shkiberi.